Kjo veturë e policisë së Kosovës nuk është e zakontë. Ajo regjistron automatikisht çdo gabim në trafik përmes pajisjeve inteligjente. Kjo është njëra nga veturat inteligjente, një makinë e cila është e pajisur me teknologjinë më të avancuar, e cila synon për mirësimin e sigurisë rrugore dhe identifikimin e kundërvajtjeve në trafik, por jo vetëm kaq. Këto vetura regjistrojnë në kohë reale çdo shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor, veçanërisht shkeljet më të rënda si tejkalimi i shpejtësisë së lejuar, mungesa e regjistrimit të automjeteve e të tjerë. Naim Vojvoda, nga njësia e trafikut rajonal në Prishtinë, tregoi nga afër mënyrën se si funksionojnë veturat inteligjente. Është e pajisur me gjitha kamerat për rreth 90 metra. Është veturë e cila i ndihmon kundërvojtësat në tejkalim shpejtësisë, po ashtu edhe me kundërvojtje tjera, gjithsesi në kundërvojtje të cilat automjeti janë të paregjistruar. Bazë torgave automatikisht na çetu që është automjeti i paregjistruar, edhe data e skadimit kur i ka skadu afat e regjistrimit. Drejtori i drejtorisë rajonale në Prishtinë, Basri Shabani, tha se përmes veturës shqiptohen mijëra gjoba në trafik në baza javore. Janë shënuar rreth 5.000 tiketa e prej tyre vlen të veçohen se rreth 1.000 tiketa apo kundërvajtje janë të identifikuara nga vetura inteligjente që po e shehni edhe që është kjo mbrapa këtu e parkuar. Më së shumti kundërvajtje të identifikuar edhe gjatë javës, po edhe në vazhdimsi janë shkelësit e rregullave të trafikut, tejkalimi i shpejtësisë. Sipas tij, përdorimi i veturave inteligjente ka ndihmuar dukshëm në rritjen e sigurisë në trafik. Përveç ndëshkimeve, prania e veturave inteligjente në rrugë thotë se ka ndikuar edhe në rritjen e ndërgjegjësimit të ngasësve për respektimin e rregullave të qarkullimit. Ai shtoi se numri i aksidenteve me fatalitet ka shënuar rënien e krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, ndërkaq është shënuar rritje të aktiviteteve të policisë në terren me qëllim të parandalimit të aksidenteve të trafikut rrugor.